Po, gjatkohës sa transmitoj kronika disa prej tregimeve, edhe mua personalisht më rinjallin emocione apo e rinjallin atë lloj traume të cilën neve e kemi përjetuar. Edhe e tillë është në realitet, ne kemi përjetuar një situatë të rënd traumatike. Kemi parë për së afërmi vrasjet e familjarëve, kemi parë luftën, kemi parë teksa digjen shtëpitë tona dhe të tilla ngjarje vërtet lënë plagë të pashlyeshme, themi edhe në aspektin psikologjik. Gjithato të cilat neve i kemi përjetu, kemi tendencën të mendojmë që për një kohë edhe harrohen, shlyhen, përderisa në pavedien tonë ato vazhdojnë që të ekzistojnë. Pra, njeriu ka mekanizmat të tillë mbrojtës që përpiqet t'i shtyp dhe t'i shtyj në pavedie, por gjatë kohës sa neve kemi interakcion me të tjerët, ato shfaqen në një formë apo në tjetrën. Dikush mund edhe të mendoj që përmbajtjet e tilla tashmë i takojnë së kaluarës dhe ato nuk imponojnë asgjë në jetën e përditshme apo nuk influencojnë fare mënyrën se si jetojmë neve sot, por gjithë personaliteti ynë afektohet nga ngjarjet e tilla traumatike dhe ne kemi tendencën që ato mandeti nxjerrim në pa, qoftë në bashkëveprimet e tjerët, në komunikimet e tjerët, me mënyrën se si përjetojmë ngjarjet e tjera stresuese. Që të fundit ynë pa dyshim si janë reflektu këto, edhe pas një periudhe kohore. Definitivisht po, dhe kjo është, po themi, problemi kryesor që përcjell traumat, sepse ato nuk i përjetojmë një herë, por në rastet caktuara kanë tendencën të ripërjetohen në formën e çrregullimit të stresit posttraumatik. Disa prej individëve të cilët ju kanë ekspozuar ngjarjeve të tilla ku është investuar një kapacitet i madh emocional negativ, pra kanë përjetuar ankth, frikë, të jashtëzakonshme, stres gjatë kohës së luftës. Këto lloj emocione akumulohen edhe më pas kanë tendencën që të shfaqen në forma të tjera, qoftë edhe në raportin që ne e kemi me të afërmit tan, me të dashurit tan, ndonjëherë mjafton një zë, një tingull, mjafton një pamje që të na rikujtohet e gjitha, dhe pastaj neve e kuptojmë që në realitet nuk kemi kaluar diçka të tillë, po natyrisht që jo të gjithë kanë tendencën që të zhvillojnë çrregullimin e stresit posttraumatik. Vetëm një pjesë e atyre të cilët i janë ekspozuar në ngjarjeve të tilla zhvillojnë çrregullimin e stresit posttraumatik. Cilat janë ata persona që më tepër i afekton kjo lloj metode? Varet shumë nga tiparet e personalitetit, varet sa të ndjeshëm janë personat të cilët janë jo stabil emocional dhe të cilët janë introvert, të mbyllur në vetvete, kanë tendenca më të mëdha për të shfaqur simptomat e çrregullimit stresit posttraumatik. Në rastin kur kemi të bëjmë me fëmijë, ata mbyllen vetvete, mungon komunikimi me të tjerët, kanë tendencë të përjetojnë ankthen natët, merret natës përderisa tek të rriturit, kjo mund të shfaqet edhe në simptomat të stresit të shtuar, pastaj mund të kaloj shumë lehtë nga stresi në simptomat të depresionit, mendime negative që mund të shtyjnë në raste të caktuara dhe drejt vetvrasjeve. Ne jemi dëshmitar të asaj që në Kosovë pas luftës kemi pas një numër të konsiderueshëm të vetvrasjeve, edhe shumica prej tyre janë atribuar faktit që personat kanë përjetuar çrregullimin e stresit posttraumatik. Dhe natyrisht që neve nuk mund të mohojmë faktin se çrregullimi i stresit posttraumatik vazhdon të jetë prezente edhe kaq vite pas luftës. Studime të tjera kanë treguar që çrregullimi i stresit posttraumatik ka këtë predispozit, pra të shfaqet edhe atëherë kur neve e mendojmë që ka fjetur, dhe na duhet jemi të kujdesshëm si shoqëri të mos harrojmë përmbajtjet e tilla, natyrisht, mos harrojmë historinë, por njëkohësisht të dimë se si ta trajtojmë, të dimë se si të merremi me të, sepse kjo vërtet për disa mund të jetë ringjallje jashtëzakonshme aty.